Themi ditajon zonja dhe zotrin dhe do të trajtojmë pak tani varësinë e të rinjve konkretisht nga droga edhe mënyrën se si ata mund të rehabilitohen. Ne shohim shumë të rinj të cilët vuajnë nga pasojat që të lë konsumimi drogës për një periudhë gjatë kohore. Kështu që për këtë arsye sot jemi në studio me Orges Hysena nga Teen Challenge Albania me një metodologji ndoshta ndryshe të rehabilitimit dhe të ndryshuarit të jetëve të këtyre personave që me të vërtet kanë nevojë dhe kanë qenë në vështirësi. Mirëmëngjes, zotë. Mirëmëngjes, Orges. Mirëmëngjes dhe mirë se u gjeta. Na si vërtet edhe aq sa mirë që sot të tregojmë dhe anën tjetër të medaljes, sepse ne të tërë kemi folur rrezikun ndaj drogës, histori vërtet të mundshme, por ka edhe nga ata që me vetbesim dhe mendimin tuaj natyrisht në këtë rast, ja kanë dalë, do t'ju sillim dhe t'ju tregojmë pas pak dhe historinë e Denisit, që është njëri që pikërisht e ka fituar këtë betejë. Por Orges, le të ndalemi pak sa për t'treguar edhe terrenin në cilin ju punoni, në qendrën tuaj. Të rinj që ndihmoni, aktualisht sa janë që kanë kërkuar ndihmën tuaj dhe që ndodhen pranë jush? Së pari një faleminderit për ftesën edhe për mundësinë që kemi që të mund të flasim drejt për së drejti në këtë mëngjes. Besoj që janë shumë prindër të cilët domethënë në mëngjes kërkojnë shpresë për fëmijën e tyre. Flasim në Shqipëri, jemi si në çdo vend tjetër evropian, sidomos në Tiranë, ne kemi një problematikë shumë të madhe me varësitë, me drogën. Janë me dhjetra, në mos me qindra, në vit, të cilët kërkojnë rehabilitim tek ne, po jo të gjithë ja dalin që të hyjnë në program, për arsye të vullnetit tyre apo të dëshirës tyre për t'ja dalë. Por, themi, ata që hyjnë në programin tonë, ata janë shpes plot, dhe janë personat të cilët shpeshere kanë ndarë mendjen që duan të ndryshojnë. Pra, e para njëri duhet vinë nga vetja, në sensi për të ardhur tek ju, duhet lindë dëshira. Ju nuk bëni dot asgjë nëse ata vetë nuk e kanë ndarë mendjen. Absolutisht, qendra jonë është me vullnet të lirë, çdo individ vjen dhe qëndron me dëshirën e tij. Ne themi që porta është e hapur dhe kjo e bën më të vështirë programin ton, jo se ne i themi ik, por se ata duke parë portën thonë jo, unë dua të qëndroj sepse unë dua t'ja dal. Orges, ju shihni shumë raste në vendin tonë të personave që kanë nevojë pikërisht për këtë rehabilitim, Orges? Jashtëzakonisht shumë raste. Se dua që ta lidhe edhe me sondazhin që ne kemi bërë, se njëta gjë shfaqet edhe këtu, në 3300 vota gati në sondazhin që kemi hedhur në YouTube. Pjesa më e madhe, ndërsa ne i pyesim, a mendoni se varësia ndaj drogës është problem për shoqërinë shqiptare, thonë që po, duhen marrë masa madje. Dhe është vetëm 1% shumë e vogël që mendon se rastet janë të kufizuara, pra 93% e shohin problematike diçka të tillë. Dhe për të vazhduar te pyetja, të njëjtën gjë konfirmoni edhe ju apo jo? Pa diskutim, sipas një sondazhi që ka bërë Ministria e Shëndetësisë, një artikulli, një kërkimi që është bërë, bëhet fjalë për rreth 80 deri në 100 mijë raste individësh të varur tashmë, jo thjesht konsumator, por të varur nga lëndët narkotike, vetëm nga lëndët narkotike, nuk flasim për alkoolin, i cili krijon varësinë vetvete. Pra bëhet fjalë për rreth 100 mijë familje, të cilat janë të prekura drejt për së drejti nga varësia e drogës. Dhe këta janë konkretisht të rinj, pjesa më e madhe? Kryesisht janë të rinj dhe pa diskutim dhe individ që kanë filluar dhe më thënë për konsumimin që 25 vjetë për para. Orges, ju për isa vitesh jeni që punoni në këtë drejti? Ne kemi 10 vjetë si Teen Challenge dhe kemi 5 vite me qëndrën e rehabilitimit. Tani, unë duat të